Vendit e Kosovës Gleu Koniuca ka kërkuar nga institucionet e vendit që të verifikojnë kujdesshëm marrëveshjet e arritura deri me tani në kuadër të procesit të dialogut me Serbinë. Në tryezën organizuar nga KDI u kërkua me shumë transparencë për ecurinë e dialogut Kosovë-Serbi. Në tryezën e KDI-s me kryetarë dhe komisioneve parlamentare mbi rolin mbikëqyrës të dialogut Kosovë-Serbi, Kryetari i Kuvendit Gleu Koniuca tha se Serbia po përdor standardet dyfishta, duke mos i implementuar marrëveshjet sikur ajo e diplomave, ndërsa kërkon themelimin e asociacionit të cilin gjykata kushtetuese e ka rrëzuar. Por të argumentuar që ato që quhen ngjecje, faktikisht nuk do të shihen si ngjecje, po duhet të shihen si një farë lloj i verifikimit edhe të njëhershëm me shumë kujdes i asaj që është arritur. Ndërsa pala serbe këmgull në formimin asociacionit të komunave me shumit serbe, Koniuca ka kujtuar se marveshja për asociacion i shkel fundamentet kushtetuese të Kosovës. Ajo që farë Serbia pe konsiderën si një, letemi pozicionim strategik që neve të nakërkoj ato të cilat janë nënshkruar, e na faktikisht përmes institucionave tona dhe rendi tonë kushtetus i kemi herë pur, sepse vërtet marveshja për zajednicën ka qenë e tiru. Në ole ka shkel fundamentet kushtetuese të Republikës Kosovës. Ndërsa Jeta Krasniqi nga KDI ka kërkuar të ketë më tepër transparencë sa i përket ecurisë së procesit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ka ende marrëveshje të cilat nuk janë plotësisht të botuara, siç është për shembull plani i zbatimit të marrëveshjes së drejtësisë, është edhe një dokument i cili nuk është publik. Gjatë ditës së sotme ka rifilluar dialogu Kosovë-Serbi, ku Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar takim me presidentin serb Aleksandar Vučić.